Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogani ka kërkuar Tiranën zyrtare nga trualli i xhamisë namaz gjas që të luftojë strukturat e organizatës së fethullah Gylen. Sipas kreut të shtetit turk, kjo organizatë ka shtrirë veprimtarinë e saj edhe në Shqipëri. Biliyorsunuz ülkemizde bir paralel devlet yapılanmasıyla mücadele ediyoruz. Ju jeni në dieni që ne në Turqi po luftojmë kundër një strukture paralele që është krijuar. Ne e konsiderojmë zyrtarisht organizatë terroriste që kërcënon shtetin ton dhe popullin ton. Luftën kundër kësaj organizate në vendin ton dhe kudo do ta vazhdojmë pa ndërprerje. Unë e di që kjo strukturë ka veprimtarinë vet edhe në Shqipëri, në këtë vend mik dhe vëlla. Me vëllezërit e mi të vyer, zotin Nishani dhe zotin Rama, e trajtova këtë çështje dhe kam bindjen se ata do të bëjnë atë që duhet. Për tej këtij apeli, presidenti turk ka vendosur gurin e parë të themelit në xhamin e financuar nga Turqia me një shumë prej 30 milion eurosh. Erdogan ka premtuar se kur të përfundojnë punimet, do të vijë në Shqipëri për të falur namazin. Cuma namazını bugün temelini attığımız bu camide Gjatë vizitës time të ardhshme namazin e xhumas do ta fal në këtë xhami. Përshëndes vëllezërit shqiptar, i lutemi Zotit që kjo xhami të mbarojë sa më shpejt. Ne dëshirojmë që lutjet që do të bëhen në këtë faltore do pranohen nga Zoti. Ndërkohë për presidentin shqiptar, ndërtimi i kësaj xhamie tregon dashamirësi ndaj besimtarve musliman dhe shqiptarve. Presidenti Nishani rikujtoi edhe një herë vuajtjet e besimeve gjatë komunizmit. Vetëm për shkak besimit fetar dhe të predikimit të lirisë njerëzore, shumë prej tyre shkuan drejt skuadrave të pushkatimit apo ndan mjerimin në qelinë e torturave diktaturës së bashku, pavarësisht pesë që i takonin. Presidenti i Turqisë premtoi edhe një sër projektesh të tjera në Shqipëri, midis të cilave edhe rikonstruksionin e xhamisë e Tembeut.